Sulmet e ISIS kanë qenë frontale, kanë qenë terroriste. Ndërko, sot, në 2024, cila mund të jetë forma e sulmit, a kanë ata kapacitetin që të bëjnë edhe sulme kibernetike, apo le themi janë ende me të njëjtën formë si të para viteve më parë? Jo, unë nuk besoj se ISIS ka kapacitet për të bërë sulme kibernetike të asaj që mund të shkaktojnë probleme, sidomos pas sulmit fundit kibernetik që ka bërë Shqipëria, është rritur deri diku siguria e në rrjetet kibernetike, kështu që besoj që është e vështirë për ta bërë këtë, por ata do të vazhdojnë të, siç e tha zoti Sopiani, ata janë pothuajse janë shpërbërë dhe nuk e kanë atë fuqinë që e kishin në vitin 2015-2016. Tashmë ata ecin në një procedurë tjetër, ata ndjekin një doktrinë të re, doktrinë natyrë që quhen ujqër të vetmuar. Pra ata gjejnë ose arrin të rekrutojnë persona në rrjete të ndryshme sociale, ti indoktrinojnë ata dhe këta persona të bëjnë sulme të ndryshme, pra qoftë sulme me thikë, qoftë sulme makina. Për shembull, nëse e mbani mend, në 31 dhjetor të këtij viti që lam, autoritetet gjermane arrestuan në Köln dy persona, dy individë të cilin ishin indoktrinuar nëpërmjet internetit, nëpërmjet kësaj lidhje që kishin pasur me disa persona në Siri, dhe po bënin plan që me një makinë të shtypnin njerëzit natën e vitit të ri. Pra, edhe ky është një lloj sulmi terrorist. Pra, në këtë aspekt do të mbeten edhe në Republikën e Shqipërisë dhe në Republikën e Kosovës, në rast se hipotetikisht mund të themi, pasi unë e përjashtoj këtë mundësi, do të ndodhin gjithë tillë, do të ndodhe këto sulme të këtyre personave që quhen ujqër të vetmuar, pra që mund të jenë indoktrinuar, mund të indoktrinohen dhe këta mund të bëjnë një sulm, pra mund të sulmojnë 2-3 persona, mund të sulmojnë dikë. Pavarësisht në Republikën e Shqipërisë dhe në Kosovë është e vështirë gjetja e armatimit për të bërë, prandaj duhet një vigjilencë e theksuar, jo vetëm organet e sigurisë, pa organet e sigurisë që merren me çështjet të aktivitetit ekonomike për arsye të kontrollojnë transfertat e parave. Pra të jetë kujdesshëm për transferat e parave që mund vinë nga jashtë. Pra çështë çdo kush që mund ta bëj këtë, i duhen para për të ndërmarrë një veprimtari të tillë. Prandaj duhen parë me kujdes të transferat e parave nga vinë dhe sasinë e tyre. Po. Zoti Sopiani, sa e lehtë, sa e vështirë është që të evidentohen këta persona të indoktrinuar, siç tha zoti Goxhaj, në Kosovë. Pra ka vigjilencë në këtë prizëm. Mos të harrojmë se na para pak viteve kemi pas disa tentativa serioze prej ISIS-it për me ndërmarë sulme terroriste, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Dhe gjitha tentativat e tyre janë parandaluar me sukses të jashtëzakonshëm, kryesisht prej strukturave të inteligjencës, po ashtu edhe strukturave tjera të sigurisë të dy vendeve. Sepse mos të harrojmë, kemi pas rastin e stadiumit në Shkodër. Kemi pas rastin e tentativës serioze për sulmin ndaj katedrales në Prishtinë. Kemi pas rastin ndaj kishës sërbe, që u pat parandalua dhe ajmë po ashtu me shumë sukses. Pra, duke i njoftë për sa afërmi strukturat e sigurisë tonat dhe të Shqipërisë, me cilat me tonat kam punu drejt për drejt, po edhe kemi bashkëpunu jashtëzakonisht në kusht me strukturat e sigurisë të Republikës Shqipërisë, unë e vlerësoj që kanë kapacitetet e nevojshme, kanë vigjilencën e nevojshme, po ashtu kanë edhe një urit e nevojshme për grupe dhe akter që potencialisht mund t'jenë të përfshirë, ose mund t'jenë vullnetar për të përfshirë në ndonjë veprim të kundërleqshëm të reklamuar apo proklamuar nga ISIS-i. Edhe si që thazë zoti Goxha, për me ndërmarë një sulm nevojiten koqa shumë logistikë. E para është duhet të lëvizën financat, duhet të sigurohet në armatimi e kështu me radhë. Që është svit shumë e madhe për çfarë cilë do grupë në Republikën e Kosovës, po edhe në Republikën e Shqipërisë. Pra, unë prapë e theksoj, nuk e marë shumë serioze këtë kërsnimin që e po në këto, arsyja pëse janë flamujt e Kosovës dhe Shqipërisë, janë thjerë sepse edhe ne konsiderohemi si vende armike të ISIS-it, sepse kemi qenë pjesë aleancës së luftës kundër ISIS-it dhe kemi